Një bar i ndaluar të shitet pa recetë të mjekut, lehtësisht mund të blihet në barnatore të Kosovës. ATV-ja ka dëshmuar këtë në disa raste. Alo dhe? Hala për një diazepam 2 mg. Jo, veç kam të shpia, nuk e kam e veti. Përdorimi diazepamit, një lloj qetësuesi sipas farmacistëve, është rritur shumë në vitet e fundit. Drejtues të barnatorës qendrore të Kosovës tregojnë se në 6 vitet e fundit, përdorimi tyre është rritur për 100%. Vitin 2016 kemi pas një planifikim për mbi shpenzimin e diazepam tabletës nga 1000 në muaj. Dërsa sot e kemi të planifikuar sasin prej 2000 copë tableta në muaj. Ky bar përpos që përdoret për të trajtuar ankthin e përqetësim, po kombinohet me narkotik të ndryshëm. Kjo, sipas ekspertëve, mund të jetë fatale për përdoruesit. Në qendrën Labirint, e cila merret me trajtimin e varësisë nga drogat, tregojnë se përdorimi psikotropëve shkakton varësi kur merret në doza të pakontrolluara. Pas dhonave atëre, të shumta të vdekje nga pitoza ndodhen përveç drogës, edhe kur përdoret sasi e tepruar benzodiazepinëve ose panave tjera psikotrope. A i druan se mund të rritët abuzimi me substancat të tila në munges të kontrolit nga institucionet përgjegjëse. Ndërkaq, doktoresha Drita Peçani Gashi thot se asësi këto barna nuk duhet të blien pa rekomandim të mjekut. Edhe pse është në regjistrin e barnave esenciale, ky bari nuk mund të mirët asësi pa recetën e mjekut, pa rekomandimin e mjekut. Ministria e Shëndetësisë nuk ka ofruar informacion nëse posedon të dhëna për sasinë e qetësuesve të shitur në tregun e Kosovës, edhe pse nga njohësit e fushës po konsiderohet shqetësuese. Për shitjen e diazepamit në sasi të mëdha është ngritur alarm në Maqedoninë e Veriut, kur gjatë muaj qershor vetëm në një mëngjes ishin shitur 6200 kutij.